Ne jemi krijesa të Allahut lartësuar. Nuk krahasohet krijesa me krijuesin. Allahu i lartësuar lejse kemithlihi shay. Asgjë nuk i ngjason atij. Krijuesi i gjithësisë, krijuesi absolut. Njerëzit janë të ndryshëm dhe në grada të ndryshme. Nuk mund të jetë një lloj i miri me të keqin. Nuk mund të jetë një lloj ai që i bindet Allahut lartësuar me atë që nuk i bindet të Madhit Zot. Nuk mund të jetë një lloj ai që adhuron të Madhin Zot me atë që e mohon dhe nuk e adhuron Allahun e lartësuar. Pra Zoti i gjithësisë i ka ndarë njerëzit, edhe në botën tjetër, njerëzit një grup do të jetë për xhenet, ndërsa një grup do të jetë për zjarr xhehenemit. Në këtë botë ne njerëz jemi, krijesa, por ka ndryshim. Besimtari me jo besimtarin, i miri me të keqin. Dhe nuk mund të thuash për Zotin e gjithësisë se ka fëmijë, apo ta konsiderosh Allahun e lartësuar si prind, sepse Zoti i gjithësisë çfarë thot në Kur'an? Lem yelid wa lem yulad. Ai nuk është i lindur dhe nuk ka lindur kënd.